Përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni informativ i orës 11 në News 24. Do ta nisim me një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Rigus Gjençaj, sepse përfaqësuesi i Partisë Demokratike është paraqitur edhe sot me në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, zoti Indrit Sefa, për cilin do të kem tani lidhjen e drejtë për drejtë me kolegun Rigus Gjençaj. Rigus, përshëndetje. Nisita mirëmëngjesi. Indrit Sefa, përfaqësuesi i Partisë Demokratike, grupit të drejtuar nga kreu grupit parlamentar Partisë Demokratike, Indrit Sefa, ka pak minuta që ka mbritur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të depozituar kërkesën në këtë institucion për regjistrimin në zgjedhjet lokale të 14 majit. Kujtojmë se sot është afati përfundimtar, 6 marsi është afati përfundimtar për regjistrimin e subjekteve politike si garuese në zgjedhjet lokale të 14 majit. Gëzësoj, Indrit Sefa, në emër të grupit të drejtuar nga Enke Lejda Libeaj, ka paraqitur sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për regjistrim në zgjedhjet lokale të 14 majit. Sipas informacioneve të nisit, deri në këto momente në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë prezantuar rreth 35 kërkesa për regjistrim të subjekteve politike, të grupeve nismëtare për regjistrim pra në zgjedhjet lokale të 14 majit. Nëse më lejon, dua të kujtoj edhe disa afate të tjera, të cilat lidhin me zgjedhjet. Po, paritur këtu fillimisht Rigus, kush ka mbetur pa u regjistruar? Po, do të kalojmë edhe aty patjetër tek afatet, cilat i ke shpjeguar vazhdimisht në News 24, por sigurisht do të sjellim në vëmendje përsëri. Kush ka mbetur ende pa u regjistruar? Kujtojmë koalicioni që u bë ditur nga ana e zotit Berisha apo jo? Është regjistruar mbrëmjen e djeshme, është paraqitur një kërkesë në mbrëmjen e djeshme këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga përfaqësues ligjor të grupimit politik që drejtohet nga zoti Sali Berisha. Nisit tani po shohim live-in.